Përshëndetje, miqtë të kanalit Kuku Clock, sepse të gjithë jeni miqtë të këtij kanali. Sot kemi përgatitur recetën e pilafit, një nga gjellët që besoj të gjithë e dëshironi dhe e adhuroni. Sot do bëjmë atë pilafin që të gjithë kush e ka provuar në prato lokalet, ku vete ke qef të hashin pilaf të mirë. Fix si që bëjnë ata, e kemi sjell edhe për ju të dashur miqë. Shiko si është. Shiko si hapet. Një shkrifët me lëngun e dur, edhe që të shkon goja lëng vetëm kur e shikon. Hajde t'ja u tregoj tani se si përgatitet kjo gjell. Për ta përgatitur këtë gjell, kaq të thjesht, por që ka ato sekretet e veta edhe hilet e veta, filloj me ingredientët. Kemi oriz, kemi një çerekile oriz, një kokër qepe të vogël relativisht, mund ta vendosni vetë, mund të përdorni edhe gjysmë qepe nëse është më e madhe. Dhe filloj më një herë me grirjen e qepës. E prisni në gjysmë qepën. Ja heqim të pjesën e lëkurës së sipërme. Pasi e kemi prerë dhe kemi hequr pjesën e jashtme, do fillojmë ta grim në një nga këto rendetë. Pasi ta kemi nxehur tiganin në zjarr, në një zjarr mesatar që ka tendencë të jetë i ulët, shtojmë vajin e ullirit. Do të shtoni gati një lugë gjelle. E tani shtojmë pjesën e qepës grirë. E trazojmë me zjarin avasht, qepa është grirë i imët, që që ka për të skuqur edhe do zhduket fare, nuk do ndihet. Kur qepa sa po ka marrë, sa ka filluar të marrë të ngjyrën e arë, që është gati në pjekje, do filloj të shtojmë pjesën e orizit, komplet, e të fillojmë të bëjmë pjekje, duke mbajtur gjatë gjithë kohës në përzierje. Kur e kemi skuqur dhe pjesën e orizit, shtojmë ujë deri sa të jetë dyfishi i masës së orizit që kemi në tigan apo tenxhere ku do po e përgatisim. E përzihem mirë masën që të përhapet mirë komplet pjesa e ujit dhe të marrim edhe këto pjesët e skuqura që kemi anash. Zjarrin do ta çojmë në minimum, minimumin e mundshëm. Kur fillon merr val, shtojeni pjesën e kripës me dëshirë, unë jes po thuaj se sa 1/4 të lugës gjellës. Shtojni dhe piper të zi, tu shtojni gjysmë lugë çaj për aromën, i përzijim mirë e mirë gjithë ingredientët që kemi, që mos të haroni, shtojni edhe një lugë gjelle me gjalpë, edhe përzijeni mirë që të shkri edhe që t'i japi atë aromën edhe shijen perfekte pjesës pilafit. Vendosini kapakun edhe avash avash e keni gati për 20 minuta. Kan kaluar 20 minuta, do ta kontrollojmë me lugën, e hapim kështu, kur e shikojmë që nuk ka ujë apo bulza që formohen në fund, do thotë që komplet orizi e ka përthithur ujin dhe e kemi gati. Fikim zjarin, e heqim nga plaka, sepse është nxehtë, dhe e lëmë të qetësohet për 5 minuta. Pasi kemi lëmë të qetësohet 5 minuta, 10 minuta, me ato avujt akoma që kanë mbetur dhe pjesa e lagështisë të përhapet mirë, e përzijim komplet orizin, që të bëhet një masë e një trajçme, edhe që kokrat të shpërndajnë pa unë gjitur me njëra tjetërën. Si që mund të vijet tre, orizi është shumë i shkrifët. Edhe tani, pas e kemi bërë të përzierjen, do t'a lëmë të qetësohet për 5 minuta të tjera, edhe do t'a përgatisim pjatën. Tani për t'a përgatitur, për t'a hedhur në pjatë, ju duhet një tas i tillë për formën, me lugë, mbusheni.
gjatë mbushjes, ngjeshen e mirë, mos keni me rast sepse e keni orizin shumë të shkrifët, që të marri komplet atë formën e dëshiruar. Edhe vazhdoni mbushjen derisa të mbushet komplet pjesa e tasit që kemi për formën. Pasi e kemi mbushur dhe ngjeshur mirë të pjesën e formës, ka tani të bëjmë provën e hedhjes në pjatë. Siç e kemi, me një veprim të menjëhershëm, pa. Voilà. Sa bukur duket në pjatë, edhe pse se kam vendosur në qendër, po s'ka gjë, mjafton që të jetë kjo forma. Desha t'ju sillja vetëm përgatitjen e pilafit sade, pasi lloj shtese, po mund të shtoni çfarë të doni, mund të shtoni lëngun e mishit, mund të shtoni mish, salçiçe, çfarë të doni, mund të hani me ndonjë perime të skuqur që i shkon shumë, pilafi shkon me çdo gjë. Shumë faleminderit që ndoqët këtë video miq. Mos harroni të bëni subscribe si shtem gjithmonë. Nëse doni mund të lini një like, bëni komente, shpërndajeni me miqtë tuaj dhe ju bëft mirë, shkosa i mirësh. Shihemi në videot e tjera. Mirupafshim.